ngrejët muezini, tret ezani, ezanul Muhammedije. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kaq të kishim kuptu si musliman, mjafton, që do thot, Zoti është më i madhi, pra leku që ka i vogël. Se ti e shet fen, shet dignitetin, shet integritetin, për këto gjëra. Qofë se e dëgjon dhe thot, Zoti është më i madhi, ati e shet gjëra shet vogël, jeta jote është lidhë me madhe. Edhe në aspektin njerëzor, njerëzit vujnë të rinë me të mdhejt, me presidenta, me kryeministra, me mretër, me diktator që ka bota, mbarojnë. Pse? Se ka kuptu pra fjallën, Zoti është më i madhi, se po ta kështë kuptu, do thote, kushdo që është njeri është i vogël, sot është nesër vdes, sot është me shëndet nesër smuret, sot është me mend nesër çmendet. Kurse, Allahu Ekber, Zoti është më i madhi, ai është i përjetshëm, nuk vdes kur. Ai nuk ka smundje, nuk i afrohet atij smundja. Ai është i gjithmençuri. I ka këto cilësi dhe emra të përjetshëm. Kjo lloj përgatitje, ky lloj niveli, ky lloj standardi bën që me ta gjithë bota ty duket e pavlerë. Kurse kur ngel musliman i vogël merr gjithë ditën filane sa çoj. Apo më keq se kjo, kur pret që inshallah po vjen filani se shumë emër ka marr. Pashto vla, edhe motërët beku me jetën tate, ngreje vetën tate, puno për vetën tate, largot metat e tua. Hasan El Basri ka qeni djetar shumë i madh, tha, pash njërës të formum, po qa bon, fillun të humor me të metat e tjerëve, filani kështu, ky zbon, ky ka shumë të meta, e tha i pash që ato që ishin të formum, u bon me të meta, të humor me tjerë të arun vetën. Kam pa njërës tjerë që kishin të meta, kishin probleme, po nuk ku mërshin me tjere të umorën me vetën e tyre, u formuan,